të televizionit Clan, ju të të ndjek imotin për ditën e sotme në vonin tonë dhe kontinentin Europian. Si pas Metro Alba, një qëndër fuqishme anticiklonare, është filluar në Europën qëndrore, duke diktuar moto këthjelet, dërsa vrantjera dhe rebesha faqkur të shiu ka patur në Europën veriore dhe në Britaninë e Madhe. Po ashtu me vrantjera dhe shira dhe rëpasërshme është paraqitur ishulli Sardenja dhe pjesërisht në Itali. Tani punjon me situatën meteorologike në vonin tonë për ditën e sotme. Pas Metro Alba, gjatë ditës Shqipëria është paraqitur me një moto të thjellët, kur vrantësira kalimtare ka patur në zonat perindimore, ndërsa në pjesën e mesme të ditës Shqipëria do të vijojë në kushtet e një moti të thjellët, përjashtuar zonat malore ku do të ketë vrantësira më të theksuara. Temperaturat e ajrit janë ulur lehtë në orët e para të ditës, me ngritje graduale sillin orët e mesme të ditës, duke ngjitur maksimumin në 34 gradë Celsius. Era vjen të fryjë mesatare me kilometra në orë në drejtimin kryesisht perëndimor dhe kjo do të bëjë që në frigjet atlantike të jonit të gjenerohet lartësimi i dorë të ballë. Ndjekim tani tabelat me temperaturat minimale dhe maksimale për sot në qytetet kryesore të vendit rajonit të Europës. Moti për ditën e nesërme sipas Metro Alba vijon në ndikimin e aktivitetit anticiklonar Europa qendrore, Europa jugore dhe Europa lindore, ndërsa vrantësira dhe rebesha faqkur të shiu do të ketë në Europën veriore dhe në Britaninë e Madhe, ku ashtu me vrantësira dhe shira të rëpasërshme do të paraqitet me theu qendror. Tani punjoh me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas Metro Alba, Shqipëria do të vijojë në kushtet e një moti të thjellët, ndërsa pas mesditës vrantësira zhvillohen gradualisht, fillimisht në zona qendrore, më pas shtrihen në zonat lindore, por të theksuara në fillet e vendit. Pjesa tjetër e territorit shqiptar mbetet në kushtet e një moti të thjellët, por të theksuara në zonat bregdetare. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në orët e para të ditës së deri në mesditë, duke ngjitur maksimumin në rang territorit 34 gradë Celsius. Era do vijojë të fryjë mesatare me shpejtësi 28 km në orë në drejtimin kryesisht perëndimor, dhe kjo do të bëjë që në brigjet atlantike të jonit të gjenerohet lartësimi i ballë. Ndjekim tani tabelat me temperaturat minimale dhe maksimale për nesër në qytetet kryesore të vendit rajonit Europës. Ky është moti për sot e nesër.